Përshëndetje gjithëve, mirë se vini këtu vetë. Sot vendosa që t'ju shpjegoj se si kur ju bleni një coin, si me shtu atë në Trust Wallet nëse vërtet ai nuk shfoqet. Pra hopim spoiler Trust Wallet. Edhe shiquim për shkakun një coin, nëse nuk është shfoq, në këtë rast ky 2 orë kam blej. Çka duhet të bëjmë pas spoilerit, do të shkuhe hopim foqen në internetit. Edhe mund shkoni në coinmarketcap.com. Kjo është opcioni, shkoni kërkoni, edhe shemull vetë e kërkuim çatlloj coini me emër. Në këtë rast do e shkruaj, do të thonë 2 orë. Edhe e shifni. Do të kopju kjo adresa. Ja kjo adresa këtu ku është përskeksoj ikonës, do të thonë. Kopjuat kjo adresa, do më klikuat në këtë. Edhe në momentin që bëjmë copy, shfoqet këtu copy, është kopju. Pastaj shkojmë të këtu Trust Wallet edhe i shtypëm këtu dy shenja që është, më thonë njëna në krohin e moj, tjetër në krohin e djo, shtypëm këtu dy shenjat këtu lartë, dhe më thonë pusht baterisë që shfoqen, shtypëm ato edhe kërkujmë shemëll vetëm agjindet në këtu në list, dy orë. Në moment e gjindet, po nëse nuk gjindet, vetëm klikoni këtë Add Custom Token, dhe më thonë ADD Custom Token, edhe pastaj vetëm ja bëm paste. Për shkak që ke bo copy, kjo e mbon men, kre që në vitë, vetëm klikue këtë PASTE. Si të bëjmë paste, shfoqit dhe më thonë me njëherë kodi, edhe shfoqin gjitha shenjet tjera, edhe në fund fore, klikoni këtë Save, apo Save. Në momentin që shtypni këtë save, atëherë kjo token shfoqet kështu, bëne on të aktivizuar edhe kur shkoni domethënë në wallet apo në main screen, atëherë kjo shfoqet këtu. Njëtat mënyrë mundi me veprua me çdo coin tjetër nëse vërtet keni probleme, domethënë pastaj shfoqet drejt për drejt. Në rrugë në vite të tjera do të mundoj të shpjegoj se si bleje smart chain, nëse mundi me bleje komplet edhe këtë coin. Ky është ai procesi domethënë që veprohet. Faleminderit.